Varoset 30 vjeqarja që u përplas për vdekje nga një makin. është varosur Lindita Aftulahu, e cila unë bimbrëm i etën si pasoj e plakve të mara nga goditja e një veture, përder sa pukalon të rrugën me një vajz tjetër të moshës 23 vjeqare. Lamtumira e fundit e 30 vjeqares u dha në varezat e qytetit në lagjen Arbëria, ku të pranishëm ishin familjare miqë të shumëtë. E për Lindita Avtullahun do të mbahet tre dit të kë e burit të saj në rrugën Ismet Krasnichi në lagjen Kodra e Trimave, ndërsa tre dit të kë e saj e vajzëris. Ajo ishte martuar dhe la më pas një fëmi të moshës tre vjeqare. E lënduar e dytë e këti aksidenti që ndodhi dje në orën 4 në rrugën B në Prishtinë është në gjëndjetë rëndë shëndetsore.